E rerën dhe kanalit në rrugën Sulj Starov ndjehet akoma edhe më shumë në këto ditë të nxehta këtu në Pogradec. Kjo problematik është ngritur disa herë nga vetë banorët e lagjes, por edhe televizioni Sot Shtat dhe akoma nuk ka marrë një zgjidhje. Gjithashtu banorët jashtë kamrave shprehen se përveç erës së keqe që ndjehen brenda shtëpive të tyre, duhet të përballen tashmë edhe me prezencën e minjve që hyn drejtë në shtëpi. Me erën e keqe të këtij kanali përballen të gjitha bloqet e pallateve përgjatë kësaj rruge. Banorët krahas erës së keqe duhet të zgjidhin edhe situatën e minjve në ambientet e shtëpive të tyre. Institucionet përkatëse momentalisht duhet marrin masat e duhura, jo vetëm për banorët e kësaj lagje, por edhe për turistët, tashmë që sezoni turistik po afron.